plot 35 vjet më parë, pikërisht më 26 shtatori në vitit 1982, opinioni gjerë publik u ndesh me ngjarjen më të paprecedent që mund të mendoj në atë periudhë. Fjala se në kohë rekord ishte eliminuar një nga bandat diversioniste më të rrezikshme, e zbarkuar posaçërisht në Shqipëri për të vrarë udhëhesin e lavdishëm të kohës, u hap me shpejtësinë rrufe në mbar Shqipërinë. Emri Xhevdet Mustafës, në ato ditë të ekzaltimit komunist, ishte kryefjala e çdo bisede dhe çdo legjende të tjerur në kolektiva pune apo ambiente shtëpish dhe kafenesh. E megjithatë, teksa flitej me Habi se banda ishte eliminuar në fatin kohor të 4 orëve, askush nuk mund ta dinte, madje as nuk do ta mësonte as atyre, dhe as më vonë, se ai grup diversionist, i cili u eliminua që në orët e para të mbritjes në Shqipëri, kishte qenë në survejim të plot të zbulimit shqiptar, qysh në krijimin e saj 6 muaj para zbarkimit. Aq sa ishte mundur që njëri prej antarëve të saj të ishte vetë bashkëpunëtori i sigurimit komunist. Por opinioni publik, që jetonte dhe sugjestionohej përmes legjendash dhe historisë me subjekte pa fre, përveç faktit se Mustafa ishte lidhur me Kadria Zbiun për qëllimin më ogurzi në Shqipërinë socialiste, nuk do t'i mësonte asnjëherë të vërtetat absolute të tilla si: historia e saj bande së fundmi ishte keq përdorur nga strukturat e hierarkisë më të lartë të politikës së kuqe për pseudo-akuza në vijim të gjuetisë së shtrigave, të nisur me viktimizimin e kryeministrit historik të vendit. E jo vetëm kaq, por do të kalonin vite dhe dekada të tëra, dhe të vërtetat e mëdha do të mbeteshin misteri virgjër në bodrumin e çuditërave të oborrit Macbethian të pushtetit të bllokut. Por pikërisht sot, kur kanë kaluar plot 35 vite prej asaj ngjarje të çuditshme, të skalitur fort në memorien popullore, mësohen edhe të vërtetat shokuese. Ndërsa drejtuesit kryesor të kundër zbulimit shqiptar të kohës rrëfejnë për ditët e tensionit të papërsëritshëm, arrim që të njohim sa do pak për skenaret me fantazi çmendurie të kohëve moderne në tragjikomedinë propagandistike të gjuetisë sfilitse të shtrigave në oborrin e nomenklaturës më të lartë të politikës së kuqe. Ajo që është më e pabesueshmja sot, teksa flet njeriu më kompetent i sigurimit të kohës, është e vërteta më e padëgjuar dhe e padeklaruar ndonjëherë, e çuditshme deri në shokim, që ka të bëjë me luftën e intrigave monstruoze drejt pushtetit maramendës të politikës komuniste. Banda e Xhevdet Mustafës, e super përgatitur, që mbriti 35 vjet më parë, me betimin e padiskutueshëm për eliminimin fizik të vet Enver Hoxhës, mbështetej dhe koordinonte jo me dokëdo në strukturën e shtetit të kuq, por me vet njeriu më të afërt të Hoxhës, Ramiz Alin. Jo vetëm kaq, por në realizimin e misionit historik të shekullit, ata do të përdornin si bazë trehimi dhe veprimi pikërisht shtëpinë e vet Alis, e cila saktësisht ndodhej në afërsi të vilës së Enver Hoxhës në blok. Është kjo deklarata bomb e lëshuar këto ditë të 35 vjetorit asaj historie të zhurmshme nga vet kryetari i degës së kundër zbulimit shqiptar Hasan Luçi.
teksa ka patur në vëzhgim të rreft bandën qysh në marsin e ati viti të 82-shit, kur ishte krijuar për të nisur stërvitjen më speciale, për të mundësuar 6 muaj më vonë atentatin e Enver Hoxhës, eksponenti kryesor i kundërzbulimit ka mundur deri aty sa të infiltroj njerëzit e vetë në radhët e saj, prej të cilve do të mësonte të vërtetat të pabesueshme. As më pak dhe as më shumë, por sot, në një rrëfim të tij të plot për publikun e gjerë, Hasan Luçi deklaron me kompetencë se banda në fjalë nuk ishte lidhje me Kadri Hasbiun, për të cilin do të ngrihen edhe akuzat zyrtare në giotinën në vdekje pruse, por me vetë bashkëpunëtorin më të afërt në atë kohë Enver Hoxhës, Ramiz Alin, dhe se vetëm në mbështetjen e tij do të mund të realizoj misioni më i rrezikshëm në blokun e supersiguruar të vendit komunist. Këto plane kishin të bashkërenduara me brenda, do të thonë kishin bazë të fort ku do të mbështetesh. Është fjala se ishte Ramiz Alia. Do të vinin diku afër lanës, ishte baza në hyrjet të blokut, në pjesa që shtura dhe ky do të hinte pikërisht në shtëpin që Ramizi e kishte nga anë e lanës. Dhe natën do dilte Gjevdeti, kishte edhe mjetet për të mbitur ushtarët, si ato që bëjnë kabojt me, dhe do hinte nga kopshti. Sipas Hasan Luçit, legjenda propagandistike e makinës sigurimo politike në atë kohë u përdor thjesht për fundosjen përfundimtare në misteret e baltës politike të Mehmet Shehut dhe vdekjen barbare të kundështarit tjetër të Alis, Kadri Hasbiut. Për mua është i besueshëm. Në qoftë se do ishin gjallë me Mehmet Shehu dhe Kadri Hasbiu, nuk qëndronte dot në këmbë Ramiz Alia. Ishte marsi i vitit 1982. Një informacion i çuditshëm vjen fare rastësisht në veshin e njeriu të zbulimit shqiptar në Perëndim. Megjithse burimi i informacionit ishte një person jo i besueshëm për zbulimin e shtetit komunist, pasi njihej si një antikomunist i betuar, gjithsesi e dhëna operative për befasin dhe për çudin që shfaqi, bëri që të vlerësoj me vëmendje dhe interes të veçantë profesional nga tërë struktura specifike e rrjetit të sofistikuar informativ. Subjekti i sinjalit, që futi në situatë emergjente strukturën më strategjike të shtetit, informonte për një grup tepër të rrezikshëm që pritej të zbarkonte në Shqipëri për një mision me pasoja të rënda politike. Megjithatë, pavarësisht mobilizimit dhe vlerësimit të situatës informative, njerëzit e sigurimit komunist as që mund ta mendonin në atë moment të parë se bëi fjalë për atentatin më të rënd politik në shtetin e kohës, por nuk do të kalonin shumë kohë kur njerëzit e misionit sekret të Tiranës do të mësonin surprizën tmerruese se në atë formë fare rastësore ata nuk ishin rënë thjesht në gjumë të një misioni rutinë antikomunist me të cilat ndeshëshin shpesh në punën e tyre të përditshme, por ata kishin rënë në gjumë të një formacioni të mirë organizuar dhe tepër të sprovuar për aktet më të rënda në Shqipëri, dhe se misioni mirëfillt i saj nuk ishte thjesht një atentat i papresident, por këtu bëj fjalë për katastrofën më të madhe politike të shtetit komunist,
sepse po përgatitej ekzekutimi fizik i vet liderit historik të komunizmit shqiptar, Enver Hoxhës. Gjithsesi, në atë moment të parë, me gjithë vlerësimin serioz, ndiej pak, madje shumë pak, në lidhje me atë çka u mësua dhe u saktësua më mbrapa, kur vëzhgimi komunist do të mbrinte shumë afër Gjevdet Mustafës, madje brenda në radhët e grupit. I vum pseudonimin Sinjali. Ai na tha që po përgatitet një plan për zbarkim në Shqipëri. Është një grup i rrezikshëm që do të zbarkojë në Shqipëri me detyra terrori. Po kush ishte njeriu që informoi në mënyrën më rastësore misionarët e Tiranës për vendimin antikomunist më të rëndësishëm të gjithë diasporës politike në Mërgim? Ndërsa informatori ishte një prej antikomunistëve të njohur të rrjetit informativ të Tiranës, si dhe pse ai arriti të dekonspirojë një mision të asaj natyre, të ndërmarrë nga zyrat më speciale të Perëndimit në luftën e ftohtë me vendet e lindjes, ndërsa vlerësoi Sinjali befasues, njerëzit e zbulimit saktësuan se kishin arritur në situatën shok. Informacioni i parë për Gjevdet Mustafën edhe bandën e tij na erdhi nga një kosovar që i vum pseudonimin Sinjali, të cilin ishte lidhje e misionit ambasadave tona, ishte emigrant ekonomik, por që nuk kishim shumë besim. Në tavolinën e sigurimit, tashmë kishte dalë dosja e Gjevdet Mustafës, një person i pa evidentuar si aktiv deri në atë kohë. Por gjithsesi, të dhënat e pakta që përmante dosja e tij e bënin të besueshëm lajmin e marrë për misionin që ati i ishte ngarkuar. Në atë rogjë i vëmendjen, sepse ki njeri merresh me veprimtari armiqësore kundër vendit tonë, njëkohësisht ishte edhe si thonë ta killer me pages, i cias dhe kishte marrë pjesë në një bandë të Lekazogut me 25 veta që bënin tregtinë e drogës në New York. Serioziteti i vlerësimit i informacionit bëri që të fillonte një koordinimi i tërë rrjetit informativ të zbulimit shqiptar në kolonitë antikomuniste të Perëndimit me kundër zbulimin e Tiranës, kryetari degës së të cilit ishte vetë Hasan Luçi. Kishte filluar kështu ndërtimi i strategjive konspirative në kërkim të rrugëve dhe të mënyrave për në zemër të lajmit. Gjithkush ishte në një errësirë të së vërtetës së panjohur. Gjithsesi, tashmë dije e emrit drejtuesit, gjë që u hapte siparin për të shpresuar për zbulimin e misterit shqetësus. Profesionistët më të mirë me eksperiencë të habitshme po vinin në veprim të aftësitë e tyre profesionale. Duke ju ofruar gjithnjë këtyre lidhjeve, mobilizuan rezidentura e New Yorkut, rezidentura jonë dhe rezidentura në Itali. Dhe shpejt mësuam lidhjet e tij në Amerikë, në Francë, në Belgjikë, në Itali. Dhe lidhje në Jugosllavi. Filloi zbatimi i planit të Tiranës. Mënyra efikase ishte gjurmimi i objektit kryesor, i cili tashmë kishte një emër, e ai i quaj Gjevdet Mustafa, i emigruar prej kohësh nga Shqipëria, por që megjithse antikomunist i përbetuar, kishte mundur që të ishte larg syrit të vigjilencës së sigurimit të Tiranës. Po ashtu, dhe në atë mars të 1982-shit, kur do të fillonte përgatitjen për atentatin historik, aty as që mund t'i shkonte ndërmend se Tirana dhe gjithë rrjeti më i sofistikuar i agjentëve të saj në të gjithë mërgatën shqiptare
e kishin vënd në një survejim të pa imaginuar. Gjevdet Mustafës, në atë ko, as mund t'i shkon të ndërmend se emri t'i ishte skeduar në gjithë dosjet aktive të Ministrisë Punve të Brendshme të drejtuar nga Kadri Hasbiu, dhe se kishte filluar në mënyrë neficiente për punimi dhe rekrutimi i miqve më të besuar të ti. Arritëm që të tërhiqnim në bashkëpunim njerëz shumë të afërt në lidhjet e tij. Ne tani rekrutuam edhe bashkëpunëtorë të tjerë që kishin lidhje me Gjevdetin dhe miqtë e tij. Pas hulumtimesh dhe survejimesh të shumta strategjike, zbulimi mësoi emrin e mikut më të afërt të Mustafës, i cili mund të përdorej për realizimin e qëllimit final në ndjekje të të vërtetave dhe të gjurmëve të bandës. Dhe një nga lidhjet e tij kryesore ishte sabotimi në Sredarin në Itali, lidhje e Gjevdet Mustafës. Por vetë personazhi i Hasdedarit ishte jashtë kontakteve fizike me njerëzit e sigurimit, ndërsa dije i veprimtaria e tij në Itali, ashtu siç dije edhe pamundësia për t'u rekrutuar personalisht, ndërkohë që ishte skeduar si personi më i përshtatshëm për misionin e zbulimit. Nuk kishim, se ai ishte spion i UDBS, ishte bashkëpunëtor i italianëve dhe punonte me vendet islamike, gjoja si musliman, po në fakt kryente role spionazhi. Sabaudini kishte lidhje me sekretarin e tretë të konsulatës Jugoslave në Rom. Ishte e qartë se vetmja rrugë që mund të ishte afër informacionit ishte vetëm Sabaudin Hasdedari. Vetëm ai kishte kontakte konfidenciale me Gjevdet Mustafën. Për zbulimin shqiptar kishte nisur një enciklopedi e vërtet seleksionimesh dhe verifikimesh. Sorollatje dhe sfilitje për t'u afruar tek Hasdedari. U vlerësuan dhe u seleksionuan me dhjetra dhe dhjetra informacione për shumë e shumë personazhe. Kush mund t'ishte personi më i përshtatshëm që të mund kishte mundësin të afroj me njerëzin e Mustafës? Dhe, për çudi të rastit, ai u gjetë në ko. Tashmë në skenë, doli emri i të arratisurit Khalid Bajrami. U vlerësua situata dhe personazhi, si dhe u konkludua përfundimisht se pikërisht njeriu që mund të afroj dhe të mund të bënte lidhjen e sigurimit me informacionin, ishte vetëm Khalid Bajrami. Këta ishin arratisur bashkë me Sabaudinin nga Korça në 52. Ishin shok të ngusht. Po kush ishte Khalid Bajrami, tek i cili varit gjitha shpresat për misionin më të vështirë, zbulimi dhe kundër zbulimi shqiptar? Përse Hasan Luçi besoi dhe ideoi mundësinë e afrimit të Bajramit tek Hasnedari, megjithëse ai prej shumë vitesh mbante statusin e një të arratisurit të dënueshëm? Ishin situata të reja që u paraqitën në arenën sekrete të sigurimit të kohës. Tashmë dosja e Khalid Bajramit ndodhej në tavolinat sekrete të Tiranës me motivacionin në përpunim. Një bashkëpunëtorin i hedhur ishte arratisur dhe ishte rekrutuar mbrapa. Halit i thoshte për një grindje me Mehmet Çehun. Ishte grindur dhe u trëmë se mos arrestosh edhe ikën. Ai kishte përfunduar në Zelandë Re. Kishte hapur një vend të servis makinash dhe kishte bërë pare atje. Edhe autoritet në vend. Ish bashkëpunëtori i sigurimit, megjithëse tashmë kishte mundur të arratisej me vështirësi nga vendi i tij dhe me shumë mundim të përfundonte në Perëndim, u skedua që të riaktivizoi në shërbim të kaheshëm të shtetit komunist, por që tashmë me detyrën më specifike në mbjellje të informacionit tek miku i tij i ngushtë Sabaudin Hasdedari. Atëre, pse kryetari i degës së kundër zbulimit Hasan Luçi saktësoi se i vetmi personazh që mund të realizonte qëllimin ishte Khalid Bajrami? Ishte rekrutuar me koaliti, në të regjur në bashkëpunim brapa. E rekrutuam kërë ishim jashtë. Dhe në të vërtet, me rikuperimin e menduar, zbulimi kishte piketuar në shenjë. Ndërhyrja strategjike dhe situatat që ju krijuan ati, duke shtuar besimin tek Sabaudin Hasnedari, solën si rjedhim jo vetëm vjeljen e informacioneve të sakta nga Bajrami, por së fundmi, ai do t'ishte edhe vetë një antar i grupit të Gjevdet Mustafës. E kjo do të thoshte se syri dhe veshi i sigurimit shqiptar do të ishte brenda në radhë të bandës së shumë diskutuar, e cila pas kësaj do të ishte në vëzhgim absolut. Edhe Halitin e morën bandë ata. Dhe ndërsa Khalid Bajrami ishte syri dhe veshi kryesor i zbulimit në radhë të bandës së njohur,
Kryezbulusi shqiptar deklaron se në atë situatë survejimi ishin edhe shumë burime të tjera që informonin mbi lëvizjet e saj. Kurse burimet e tjera jepnin të dhëna ku lëvizin ata. Por ndërsa zbulimi shqiptar kishte vënd në lëvizje Khalid Bajramin, teksa kishte marrë sinjalin e parë mbi ekzistencën e një grupi të rrezikshëm për mision në Shqipëri, i dilte domosdoshmëri që të afrohej tek njerëzit e Mustafës. E për këtë, duhej ndërtuar legjenda që Khalid Bajrami të takoi me mikun e tij të vjetër Sabahudin Haznedarin, i cili për momentin ndodhej dhe vepronte në Itali. Pas ndërtimit të situatës të atill që të ishte jashtë dyshimit të Haznedarit, Aliti do të mbrinte në takimin rastësor. E kjo do të mjaftonte që të rilidhej shoqëria e hershme dhe të merrej lajmi të merrues për tërë strukturën e shërbimit të zbulimit të kohës, si dhe vetë autoritetet më të larta të Tiranës zyrtare. Khalid Bajrami do të mësonte dhe konfirmonte se informacioni i marrë në rrugë verbale ishte më së i vërtetë, se grupi ekzistonte me të vërtetë dhe se kishte filluar përgatitjen për një mision të bujshëm në Shqipëri. Pas këtij konstatimi, rrjeti i specializuar dhe autoritetet e kundër zbulimit shqiptar do të matrikulonin informacionin e marrë nga kosovari antikomunist të etiketuar sinjali si informacioni klasifikuar. Tashmë kundër zbulimi me kryetar Hasan Luçin, po hynte në një situatë të re veprimi dhe organizimi. Xhevdet Mustafa duhej mbajtur në vëzhgim. Në Rom kishte edhe motrën ki. Ja erdhi tek motra dhe u bë lidhja me Sabahudinin. Ndryshe nuk do ta kishim këtë burim. Kështu që Sabahudini e vuri në dijeni Halitin. Dhe Haliti erë morëm ne. Megjithëse për atë moment të parë të informimit bëi fjalë për një mision tepër të rëndësishëm, ashtu siç u mësua edhe që në të vërtetë banda ishte tepër e rrezikshme, ndërkohë që ishte me një përgatitje të jashtëzakonshme fizike dhe profesionale, por megjithatë askush s'kishte kurfar sinjali se qëllimi ishte vetë Enver Hoxha. Qëllimin e vërtetë të saj në atë moment të parë të përgatitjes dhe organizimit personalisht e ka ditur vetëm Xhevdet Mustafa dhe askush tjetër. Varianti i Enver Hoxhës doli më vonë, se në fillim edhe këta, edhe Halitit i thoshin që do vemi për të marrë një thesar, nuk do vemi për të vrarë njëri. Qetësia e parë për strukturën e kundër zbulimit kaloi shumë shpejt, pasi në pak kohë informacionet që vinin njëri pas tjetrit nga Khalid Bajrami, i cili tashmë në interes të qëllimit të ngarkuar kishte shtuar afrimitetin në shoqërinë e ngushtë të Sabahudin Haznedarit, do të sillnin edhe lajmin e tmerrshëm. Lajmi që do të shkaktonte krizë tensioni në Tiranën zyrtare, njoftonte shkurt dhe prerëse grupi diversionist do të hynte në mënyrë të padiskutueshme në Shqipëri. Ky vendim s'kishte më dyshje. Pritej t'i nënshtrojë një stërvitje tepër speciale që do të bëjë në një prej qendrave më të specializuara të zbulimeve të Perëndimit. Lajmi i alarm theksonte qartë dhe sakt se grupi i sprovuar që do të hynte në Shqipëri nuk ishte thjesht qëllimin e një atentati dosido ndonjë personaliteti të lartë të Shtetit Socialist, por ishte bërë betim solem dhe ishte marrë vendim i formës së prerë që ta zgjesoi me çdo kusht dhe çdo çmim vetë Enver Hoxha. Një informacion i kësaj natyre i panjohur prej kohësh do të sillte në mënyrë të menjëhershme kaos, frikë dhe pasiguri në strukturën speciale të Tiranës. Nuk ishte thjesht e përballueshme psikologjikisht nga njerëzit e strukturës sekrete që të mësonin një lajm të këtyre përmasave nga një grupi i asaj kategorie. Ndërkaq, pa kaluar shumë nga lajmi i frikshëm, ja, mbrin tjetri në kancelaritë e kundër zbulimit. Mbrin lajmi tjetër, jo më pak i tmerrshëm, i cili njoftonte se grupi special i misionit më të rëndësishëm për antikomunizmin shqiptar kishte filluar super stërvitjen ekstreme, ku përveç profesionalizmit fizik për atentate efikase, merrnin edhe mjeshtrinë e domosdoshme për aparaturat dhe për veprimet zbuluese. Pas kësaj, për Tiranën zyrtare gjithçka u bë e qartë. Ata po përgatiteshin për situatën më të vështirë. Në fakt Haliti arriti që të japi qëllimin final të kësaj bande. Se çfarë do të bënte? Kishte ndër mend të bënte në Shqipëri. Më vonë doli konkluzioni kur filluan pajisjet. Vanë blen armët në Belgjik. Beretat i morën në Liezh. Barkën e blenë në Itali, që bënë provat e bënë gjitha.
ditët dhe javët kalonin, ndërkohë që zbulimi shqiptar ishte tërsisht i përqendruar në survejimin e rrept të grupit antikomunist drejtuar nga Xhevdet Mustafa. Tirana zyrtare nëpërmjet shërbimit të saj të fshehtë priste çdo ditë informacione dhe përcilte porositë të reja, stres, tension, sfilitje, informacion, kundër informacion, urdhra, porosis, qarime, pritje për sjellje, e të tjera, e të tjera. Ky ishte rituali dhe panorama njerëzve të zyrave të shërbimit sekret shqiptar në ato ditë kur u ishte njoftuar nisma antikomuniste e shërbimeve të perëndimit për të atentuar udhëheqësin suprem të shtetit komunist. Kryetari degës kundër zbulimit shqiptar Hasan Luçi kishte intensifikuar përpjekjet nëpërmjet agjentit të vet të merrte e të merrte informacione pas informacioneve. Nuk njej asnjë veprim tjetër prej tyre në atë kohë, veç se lajme dhe lajme, sekrete dhe jo sekrete. Por me gjithë informacionet e shumta që grumulloheshin për çdo moment, u arrit një konkluzion surprizë. Vetëm në pak ditë të rënjes në gjurmë të bandës, nga zbulimi u kuptua qartë se kishin të bënin jo vetëm me njerëz të përgatitur tepër fizikisht dhe mendrisht për të kryer atentat ndaj Enver Hoxhës, por flitej për një grup tepër inteligjent në fushën e zbulimit. Askush brenda radhëve të grupit nuk mund të mësonte dot gjithçka, pasi konspiracioni ishte i çuditshëm. U pa qartë se Xhevdet Mustafa ishte një njerëz i sprovuar në fushën e zbulimit. Ai nuk i besonte askujt përsa i përkiste bisedave tepër specifike në lidhje me sekretet e misionit. Madje, në çdo moment edhe ai luante sikur ta dinte se mund kishte rënë në sytë sigurimit shqiptar. Prandaj dhe bënte manovra të ktilla që për të humur gjurmët lëvisnin gjithandej në Europë dhe më tej. Kështu mësoj se ai grup i sprovuar dhe si profesionist të vërtet lëvizën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Zelandën e Re, Gjermaninë Perëndimore, Greqi, Jugosllavi, Belgjik, Australi, ku vetëm në mes të shtatorit përfunduan në Itali për të mbritur tek data 25, kur dhe do të niseshin me befasi për në bregun shqiptar për realizimin e synimit të tyre përfundimtar. Por ajo që përjeton të sigurimi gjatë kësaj periude ishte përballja me profesionalizmin inteligent të Xhevdet Mustafës, pas të cilit, her pasere çuditshëm, ndeshëshin me mistere problematike për konkluzionet të rëndësishme. Te Haliti ishte më afër në survejimin e këti grupi. Haliti e zgjeroj shumë informacionin, pamjen dhe qëllimin. Të në veç rekrutimeve ne e dinim se ku lëvizin ata. Ishte marsi 1982, kur kishte pak kohë që kishte mbyllur jetën kryeministri historik i Shqipërisë komuniste Mehmet Sheu, kur në perëndim u mor vendimi për vdekjen e Enver Hoxhës. Ishin shumë militant të emigruar në vendet e perëndimit, të cilët ishin shquar si tepër aktiv në luftën e tyre antikomuniste që u grumulluan në një prej qendrave stërvitore tepër efikase të zbulimit amerikan. Shumë prej tyre, duke përfshirë edhe vetë Xhevdet Mustafën, kishin qenë disa herë me misione antikomuniste në Shqipëri. Gjithë grupi, me mbi 20 aktivist të betuar për luftë me jeta vdekje, ju nështrua një stërvitje të jashtë zakonshme. Pas stërvitje së stërzjatur, grupi i stërmath ju nështrua një testimi të fort, skualifikus, mbi përzjedhjen së fundmi të njerëzve më të sprovuar për kryerjen e super atentatit historik në vendin e tyre të origjinës. Ndërkohë, në Tiranë, teksa ndiqej çdo detaj dhe hapi këtyre veprimeve, kryetari kundër zbulimit të vendit Hasan Luçi tregon se informacioni mbrinte rregullisht dhe shkonte pa u prekur deri në strukturën më të lartë politike të shtetit. Njerëzit më të afërt të Enver Hoxhës, deri edhe shefi i sigurisë së tij Sulo Gradeci, ka treguar për atë kohë se tek Enver Hoxha vi re let një nervozizëm ekstrem dhe kishte ndryshuar ndjeshëm mënyra e tij të sjellurit. Ndërsa njerëzit e sigurisë të gjithë personaliteteve drejtuese të shtetit kishin në xhep foton e Xhevdet Mustafës. Jemi në mars të 82-shit, më përpara ne kemi marrë vesh sepse ata kanë bërë së vritje edhe ande nga Togua, në Zelandën e Re, në një ishull. Ata kanë zgjedhur afërsisht rreth 20 veta, i studiuan dhe i futën në këtë lojë, edhe shkëputën grupin e Xhevdetit. Stërviteshin si grup,
Dhe më në fund, mbetën këta vetë, katër veta, në grupin e ngusht fare. Do më ndishtë një plan i përgjithshëm. Ai që vum pseudonimin Sinjali, ai na tha që po përgatitet një plan për zbarkim në Shqipëri. Jo për të vrarë në Rozhën. Ai nuk e tha. Po është një grup i rrezikshëm që do të zbarkojë në Shqipëri me detyra terrori. Pastaj varianti i Enver Hoxhës doli më vonë, se në fillim edhe halitit i thoshin që do vemi për të marrë një thesar. Nuk do vemi për të vrarë njerëj. Më vonë doli konkluzioni. Pas stërvitjes intensive dhe testimit fort psikofizik dhe profesional, si dhe nisur nga shumë kritere që u ishte caktuar në interes të misionit kritik, pak kohë para zbarkimit të tyre në Shqipëri, u përzgjodh edhe grupi shumë përfolur, emrat e cilit u nisën me kohë urgjente në zyrën e Hasan Luçit dhe prej andej në superstrukturën më të lartë të Ministrisë dhe të Komitetit Qendror të Partisë së Punës. Tashmë, kur kalendari shënonte ditët e mes shtatorit të ati vitit të 82-shit, deri në zyrën e Enver Hoxhës, kishte shkuar informacioni se grupi i përbër nga Sabahudin Haznedari, Fadil Kaceli dhe Halit Bajrami, i cili ishte ndërko i infiltruar i sigurimit në rrahët e ti, të drejtuar me kompetencë dhe profesionalizm nga i shumë përfolurit Gjevdet Mustafa, ishte gati që të hynte në Shqipëri. Vendimi dhe betimi i tyre ishte i patjetërsueshëm. Javën e fundit, ata bën 400. Gjevdeti, Sabahudini, Haliti edhe Kaceli. Por çfarë parimesh u ndoqën sipas kryezbulusit shqiptar në seleksionimin e 20 personave të mirë përgatitur për situatat më spektakolare në fushën e atentateve publike për të përzgjedhur 4 emrat, historia e të cilëve do të hynte fuqishëm në subjektin politik të Shqipërisë Komuniste, ajo që do të ishte surpriza e asaj historie tragjikomike për Tiranën e tensionuar, ishte fakti që pas tërmundimesh ekstreme, mes kombinacionesh të sprovuara gjenturore, u arrit që elementi i rekrutuar të ishte njëri prej 4 antarëve të shumë përzgjedhur të grupit enigmatik. Nuk ishte e thjesht që miku i afërt i Sabahudin Haznedarit të ishte njëri prej 4 njerëzve të zhurmshëm të kaskadave sekrete të dosjeve misterioze të sigurimit të shtetit politik. E nga sa u konkludua më mbrapa, në analizat ekspertive të njerëzve të mistershëm, u saktësua absolutisht se një impuls dominant në lëvizjet e fundit kanë qenë ndërhyrjet e shërbimeve sekrete të Perëndimit. Në Romë, me Sabahudin Haznedarin, e lidhen po ata, Cia dhe Udba. Pra, si që kuptua dhe mësohet tashmë pas rrëfimeve të panjohurave prej njeriut ekspert të sigurimit të Tiranës, në mbikëqyrjen profesionale të cilit ishte vetë grupi agresiv, ishte vetë fakti i mundësimit të rekrutimit të njerit prej antarve të saj, që do të thoshte se lëvizjet dhe situata e tyre do të arrije i të kontrolloj nga njerëzit e zyra e Kadri Hasbiut. Dhe vetëm pas kësaj lëvizje, syri dhe veshi sigurimit i Enver Hoxhës, që ishte i vendosur në listën e viktimave të Perëndimit, të mund ishte bashkë me grupin duke ndjekur profesionalisht në mënyrën e strategjisë operative çdo hap dhe çdo veprim të tij. Haliti dhe Sabahudini janë nga Kotore me origjinë të vjetër, me banim në Durrës. Ishin dy ish shok fëmijërie dhe bën lidhjen e u fut dhe Haliti nga Sabahudini. Ishte qartë se zbulimi shqiptar me përbërjen që kishte përfunduar grupi Gjevdet Mustafës, kishte në dorë të vetë jo vetëm Bajramin, por të gjithë bandën, për vetë faktin se tashmë çdo informacioni klasifikuar mbrinte në kohë rekord në tavolinat sekrete të Ministrisë së Kadri Hasbiut. Sabahudini dhe Haliti dinin lidhjet në Tiranë, kishin lidhjet e vjetra dhe dinin vendet ku do të futesh banda mbasi të zbarkonte në bregdetin shqiptar. Pjesëtari i katërt i bandës ishte Fadil Kaceli, por përpjekjet e para të dërguarve të sigurimit me njëherë me krijimin e bandës që të vetë neutralizoi për të mos ndërmarrë veprim, me sa u kuptua nuk pas kishte qenë pa efektin domethënës. Kështu Fadil Kaceli ishte bindur nga propaganda që u ishte mundësuar nga njerëzit misterios të propagandës së Tiranës, se një veprim i atyre ekstremeve për arkitektin e komunizmit të etiketuar nga dënimtar, do të kishte një fund fatal të padiskutueshëm.
Supersiguria e njeriu të shenjë të strukturës e kuqe ishte e shkallës së pa imagjinushme. Qëllimi i Tiranës mes propagandusve kije, që për cilin informacione pro sigurisë Hoxhës, ishte për tërheqjen e njerëzve të Mustafës që në momentet e para. E kjo për faktin se vetëm pas anullimit nuk rrezikoi as pak njeriu suprem i shtetit të monolitit komunist. Nga kushdo diej dhe mendoi absolutisht se sado masa që të merreshin dhe sado përpjekje që të bëheshin, e vërteta e padiskutueshme ishte se për sa kohë banda ishte me një vendimarrje dhe e pazgjesuar, jeta e Enver Hoxhës ishte në rrezik të frikshëm. Në fund të situatës, kur u mor vendimi nga Leçja e Italisë për zbarkimin e shumë pritur, u kuptua se në propagandën e dërguar për supersigurinë e bllokut të elitës monumentale të Shqipërisë socialiste, ishte solidarizuar në heshtje antari i fundit i saj, Fadil Kaceli, i cili gjeti momentin më të volitshëm për të demonstruar vendimin e tij. Vetëm tërheqja e tij në çastin që po hidheshin në barkën ku do t'i transportonte drejt brigjeve të vendlindjes së tyre, mund ta shpëtonte nga zemrimi i Xhevdet Mustafës. Vetëm në atë rast, Mustafa nuk kishte mundësi dhe kohë të reagonte, pasi një veprim i tillë detyrimisht bëi në një kohë tjetër, në vijim kur të kishte mbaruar aksioni. Por, në të vërtetë, një vendim i tillë i antarit 4 të bandës do t'i shpëtonte përfundimisht jetën Fadil Kacelit. Ata kishin edhe një Kaceli në momentin kur do hipnin bark, se ata ndruan barkën. Dhe Kaceli u trëmb dhe u bë i dhimbte barku, u bë i smur dhe nuk erdhi. Dhe u nisi vetëm këta tre. Shpëtoi. E teksa rrofen për atë ngjarje të pashlyeshme nga memoria popullore dhe kur ishte vënë në rrezik jeta e vetë njeriu suprem të shtetit të kohës, eksponenti i lartë i sigurimit për herë të parë bën deklaratën e panjohur se në atë periudhë si grupe ndihmëse apo grupet përgatitura për misionin e kryerjes së vrasjes së Enver Hoxhës ka patur disa të tilla para zbarkimit të Xhevdet Mustafës. Por, gjithsesi, nuk dihet arsyeja pse ato nuk kanë vepruar apo pse janë tërhequr nga organizatorët më njëherë pas përfundimit tragjik të Mustafës. Po kishin edhe rezerva grupe të tjerë që do vepronin njëkohësisht ose më vonë. Ata i vun gjithë këta njerëz në lëvizje dhe kryenin veprimet. Hasan Luçi, mbështetur në dëshmitë e kohës dhe kompetencën profesionale, shkon edhe më tej në deklaratat e tij të fuqishme kur thot se për vdekjen e Enver Hoxhës nuk ishin të interesuar thjesht emigrantët antikomunist shqiptar, por ishin vetë shërbimet e fshehta të Perëndimit, të cilët po investoheshin në mbështetje të grupit të shumë përfolur. Ky grup ishte një grup i hedhur kryesisht CIA dhe UDBA. Po vetë kryetari i atij grupi kaq të përfolur që do të shënonte historinë në kalendat e memorisë popullore, kush ishte në të vërtetë, nga vinte ai dhe çfarë përbënte për Perëndimin, vetë kreu i zbulimit të kohës rrëfen edhe për mënyrën se si u piketua dhe pse pikrisht ai u zgjodh në krye të grupit, i cili për 6 muaj me radhë do të linte të terrorizuar shërbimin sekret të dikasterit hierënd. Ka ikun 64-ën, është arratisur, bënte kontrabandën e dollarëve. Xhevdet Mustafën e liroi nga puna sepse i mori një peng, $1 milion, që të mos bënte jashtë urdhrave të tyre. E pajisën me pasaportë falso të një kosovari. Dhe nuk ishte më Xhevdet Mustafa, po ishte tjetër kush. Ai vazhdonte edhe në New York, kishte një garazh makinash, ku bënte shërbime për qitje. Dhe ishte si qit Xhevdeti, si qitës, gjuante në çdo pozicion. Do ishte njëri i shkaft për këtë punë. Duket që kishte vite që merresh me këtë. Një lloj nervash dhe stresesh mes të dyja palëve. Lufta e ftohtë kishte arritur ekstremin e tendosjes psikologjike. Zbulimi dhe kundërzbulimi i shtetit komunist, të cilit i ishte vënë në rrezik vdekje jeta e vetë udhëhesit të politikës së kuqe, po përjetonte çaste terrori e frike. Ndërkohë që ishte në një mobilizim të panjohur ndonjëherë në operacionet strategjike të marrje përponimit të informacioneve dhe të vendimarrjeve të rëndësishme për forca speciale në marrëvendje. Ishte koha kur erdhi lajmi final që banda kishte mbritur në Bregdetin Italian
dhe tashmë nuk nge lej tjetër, veç se të pritej nga momentin moment të merte rrugën e zbarkimit për në Shqipëri. Por ku edhe kur, kjo do të nge lej nëse do të arrijej të merre si sinjal i shumë shpresuar, sepse në të kundërt do të thoshte edhe rrezikshmëri ekstreme për marrëvajtjen e planit të tyre antikomunist. Megjithatë, në atë fazë të zbarkimit në Itali, pavarësisht përpjekjeve titanike, nga Tirana nuk ishte arritur që të mësoj asgjë rreth orës dhe vendit të zbarkimit. Ishte ardhur momenti që specialistët e zbulimit ishin mbritur në një mendim të tmerrshëm, se ndoshta vendi i serviruar i zbarkimit mund të ishte pjesë e maskimit të veprimeve të vërteta. Ato ishin kompetencë vetëm e drejtuesit tepër të sprovuar të saj, të Xhevdet Mustafës. Me profesionalizmin dhe admirimin që e karakterizonte për veprimet më sekrete që mund të ndërmerreshin, ai nuk mund t'i dekonspiroj askujt. Ishte e qartë për sigurimin shqiptar se profesionalizmi i tij në fushën e zbulimit dhe të kundër zbulimit ishte më i lartë nga sa e kishin menduar. Inteligjenca e habitshme e Mustafës në ditët e fundit para zbarkimit, në të vërtet kishte çoroditur tmerrsisht Tiranën. Vetë Sulo Gradeci, për ato momente kritike, tregon akoma se Enver Hoxha, jo vetëm që ishte tmerrsisht i shqetësuar, por her pas here ai ka kërkuar që të lidhet me telefon me disa njësi ushtarake të Shqipërisë, ku ka pyetur për gatishmërinë luftarake. Madje ai ka urdhëruar verbalisht nëpërmjet telefonit oficerin e drejtimit të një divizioni se komandanti dhe komisari i njësisë ishin të shkarkuar dhe se ai si oficer drejtimi të kalonte komandanti i njësisë. Ishin veprime, tregon njeriu i afërt i sigurisë së Hoxhës, që nuk ishin njohur më parë në mënyrën e të sjellurit nga Enver Hoxha. Dije nga ne njerëzit e sigurisë e personaliteteve se pritej zbarkimi i bandës së Mustafës, ashtu siç shikoi qartë edhe tensioni shtuar në natyrën e dëvepruarit të shefit të shtetit. E vërteta ishte se lëvizjet e fundit të Mustafës kishin parashikuar se mund të rrëzoheshin të gjitha hipotezat e vendit dhe të kohës së zbarkimit të tij. Gjë që do të thoshte një mundësi më shumë për të mos rënë në dorën e sigurimit që ishte mobilizuar në mënyrë të paimagjinuar. Bënin lëvizje dhe për të na humbur neve në Syri. E ndjeni dhe i bënin lëvizjet. Vëzhgimi vijonte intensiv. Në proporcion të tij, intensifikoheshin masat dhe përpiloheshin operacionet. Tirana kishte kaluar në gatishmëri ekstreme. Gjithsesi, sekreti shtetror ishte i shkallës më të lartë. Kishin ardhur momentet finale. Nga qastin qast, pritej zbarkimi shumë pritur. Përveç Halit Bajramit, që qëndronte në kontakt të vazhdueshëm me Hasan Luçin, në Leqe mbritën edhe vetë njerëzit e sigurimit shqiptar për të vëzhguar shumë afër dhe drejt për drejt njerëzit që pëmbanin në gjak të ngrirë Tiranën zyrtare. E kemi survejuar dhe kur bënin provat në Leqe, vajtën edhe dy diplomatët tanë, edhe rezidentin në Itali, dhe i panë, undikët në Itali kudo, vajtën e panë atje në vanë në Leqe dhe e panë që ishin këta, në të kishin marë kabinën atje. Dhe vim pasaj në fund shtatorit që dhe zbarkuan. Më së fundmi, mbërin edhe variantet e shumë pritura nga zyrat sekrete të Tiranës. Ajo që shqetësonte njerëzit e sigurimit, ishte se çfarë planesh po thureshin për mënyrën e zbatimit të atentatit mbi Enver Hoxhën. Gjithçka vendosej në grupin e Mustafës, kërkoi në kohë rekord nga Tirana për të ndërmarrë mbrojtjen dhe kundërveprimin në atë betejë sfilitëse në mister. Dhe konkretisht, në ato ditë të fundit që po qëndronin në Leqe, njerëzit e Mustafës ngritën dhe variantet që do të vinin në zbatim për vdekjen e Enver Hoxhës. Mund të vinin në Durrës, të futeshin gjyrin e Durrësit, dhe nga barka të gjuanin vilën e Enver Hoxhës dhe tiknin, sepse ata e dinin që ne nuk kishim barka më të shpeta se ata. Tjetra ishte nuk dihesh se nga deti apo nga toka do hinte banda. Pas analizash dhe konsultimesh të gjata, si dhe hipotezash të servirura nga shefat e qendrave shtërvitore, u morë edhe vendimi përfundimtar për vrasjen e Hoxhës. Gjithsesi, Xhevdet Mustafa, pavarësisht përgatitjes dhe parashikimit të gjithçkaje në detajet e veprimeve të tij në misionin e ngarkuar,
as që mund të mendonte në atë moment se për çudin më të paimagjinueshme, vendimi i tij përfundimtar në aksionin ekstrem do të mrinte më një herë brenda pak çasteve në zyrat e dikasterit të Kadri Hasbiut. Për Tiranën zyrtare, tashmë ishte shumë e qartë se Xhevdet Mustafa kishte synim të pandryshueshëm mbritje në Tiranë, ndërkohë që lëvizjen për në Bregdetin Shqiptar do ta bënte vetëm me bark. Megjithatë, vendi dhe koha e zbritjes së grupit vetëm dyshoi për zona të ndryshme, por kurrësi nuk dihej, pasi zgjuarësia e Xhevdet Mustafës në lojën e tij me sigurimin shqiptar kishte të bënte edhe me dezinformimin e vazhdueshëm të shumë detajeve të veprimeve të tij. Kështu në shumë vendime dhe detaje që duhej të ishin sekrete, ai nuk ja tregoi asnjëherë as miku të tij më të ngushtë. E ndërkohë, tërë strukturat ushtarake, kryesisht repartet bregdetare të Shqipërisë mesme dhe veçanërisht detashmenti i Lezhës, ku edhe e pritej zbarkimi në mënyrë të befasishme, duke mbajtur në mister shkakun, u urdhruan për kalimin nga dishmëri luftarake numër 1. Këto u përjashtuan dhe mbeti varianti i bandës të futesh në tokë. Në planet e tyre kishin mjetin e parë barkën dhe banda do vinte në Bregdet, do zbarkonte dhe do të futesh në Tiranë. Këta filluan pastaj të bënin prova me bark në Lecce, nga Lecce, në Itali dhe vinin drejt kufirit tonë. Në një situatë të tillë, pas vendimeve dhe lëvizjeve të Xhevdet Mustafës me kolegët e përgatitur në atë fund shtatori të vitit 1982, është e qartë se sigurimi shqiptar dhe kryesisht dega e kundër zbulimit të shtetit, të drejtuar nga Hasan Luçi, po përjetonin orët e tmerrit. Lufta ishte në kulmin e saj. Ndërsa merre një informacion mbi grupin Plan Prishës, nuk do të kaloje shumë dhe një informacion tjetër rrezonte gjithçka. Deri edhe masat kishin marr pak më parë. Pas asaj strëlodhje në survejimin dhe parashikimin e lëvizjeve të objektivit të tyre armiqësor, një gjë e kishin kuptuar mirë kolegët e zyrës sekrete të Hasan Luçit, që fenomeni i masës me miun qen kish shumë aktual në atë luftë nervash dhe veprimesh me tension të pa precedent. Halit Bajrami nuk mund të thoshte më shumë veç se për sa vepronin dhe sa dinin. Ndërkohë që veprimet e fundit të grupit, si dhe shumë sekrete të tjera në lidhje me bazat dhe njerëzit ku do të mbështeteshin, ishin vetëm në mendjen e Xhevdet Mustafës dhe të askujt tjetër. U ndjem në një siklet të madh, sepse nuk kishim tëra mjetet që ta kontrollonim në çdo hap. Tani këta të tre hypën në një bark. Marrëm e qira, na intereson që kjo bark edhe do i shpëton të dhe surojimi ton. Me gjithë që koha dhe vendi i zbarkimit vejonin që të mbeteshin misteri frikshëm për sigurimin shqiptar, gjithsesi një gjë diej absolutisht. Ishin ditët apo orët e momentit kur prisnin përballjen. Ankthi i papërballueshëm që kishte përfshirë njerëzit e zbulimit i shtynte që të kërkonin metoda dhe mënyra për të mundësuar qoftë edhe një sinjal për vendimin e fundit të bandës për zbarkimin e shumëpritur. Situata ishte tmerrsisht kritike. Kushdo në ato zyra të sekretit më ekstrem shtetror e dinte fare mirë se gjithçka që ishte bërë dhe vëzhguar në ato 6 muaj mund të rrëzoi më një herë, vetëm në pak sekonda të ndryshimit të destinacioneve të zbarkimit. Kështu teksa parandjerin çastet e fundit kur pritej zbarkimi, sigurimi ka luajtur me grupin e Mustafës edhe një gur të fundit. Është vetë kreu i degës së kundër zbulimit që në këtë rrëfim të pazakont deklaron surprizën e radhës, as më pak dhe as më shumë, por ish kryezbulusi tregon për mënyrën më të çuditshme që përdorën për të rënë në gjurmë të bandës në rastin e zbarkimit dhe hyrjes në thellësinë e territorit shqiptar. Detaj i panjohur më parë nga opinioni gjerë publik që nuk ka dijeni për mënyrat dhe për mjetet e strukturave të specializuara të zbulimit, por pikrisht sot, teksa mësojmë për mënyrat e ndjekjes së bandës më të bushme të periudhës së Shqipërisë së Enver Hoxhës, mësohet fakti befasues se lekët shqiptare që kanë qenë në xhepat e njerëzve të Xhevdet Mustafës kanë qenë të servirur nga zyrat e sigurimit të shtetit. Në zyrën e Hasan Luçit
dieshin numrat e serisë të të gjitha kartë monedave që do të përdoreshin në përlokalet e vendit nga antarët e maskuar, kudo që ata ndodheshin. Numra këta që dieshin nga shumë bashkëpunëtor të punësuar në mjediset ku dishoj se do të lëviste grupi. Me konstatimin e numrit të serisë, teksa do të përdorej, mendoj edhe identifikimi i shumë pritur. Ne u dham dhe parat atyre. 500 lekshet, të reja, tringo. Bandës, ju dhanë parat me lidhjet në Shqipëri, kartë monedat që përdorën. Dhe kështu që u morë vesh që në Shqipëri sigurimi kishte rënë në gjurmë. Parat ja dhanë një miku të tyre që u aqoj, sigurimi parat që do përdorën në Shqipëri. Në përmjet parave do kuptonim kush i përdorej dhe do kapesh. E së fundmi, me surprizash deklarative të pa imagjinueshme, Hasan Luçi, që ishte krye zyrtari i shërbimit të fshehtë, i cili kishte mbajtur në survejim grupin e Xhevdet Mustafës, kysh në krijimin e tij, bën edhe deklaratën bomb, e cila dëgohet për herë të parë. Xhevdet Mustafa kishte si bazë jo ndonjë shtëpi do si do, por ai do të vendosej pikërisht në shtëpinë e Ramiz Alis, që ishte brenda në blok, madje shumë afër shtëpisë së Enver Hoxhës. Pra, si pas Luçit, koordinatori Mustafës nuk ka qënë, si që tha e si që dëgjua, as Kadri Azbiu, për të cilin u akuzua zyrtarisht dhe as dikush tjetër rreth ti, por vetë shtëpia e njeriut kofident të Enver Hoxhës. Kjo pasi Xhevdet Mustafa të kryen të një atentat të përmasave të asaj natyre, sa të guxon të të vriste Enver Hoxhën, ndërkohë që dinte se ai e ruaj me supermasa sigurie të jashtë zakonshme, duhet kishte një koordinator dhe bazë të fort, dhe ky nuk mund të ishte më lark se Ramiz Alia, informatori i shërbimit të Hasan Luçit, teksa jepte koordinatat e bazës që do të strehoj në Tiran, fliste për zonën e blokut që binte saktësisht tek shtëpia e Ramiz Alis. Por Khalid Bajrami, përveç se koordinatave për zonën, pavarësisht se e kuptonte dhe nuk dishonte as pak për ku bëj fjalë se do të vendoseshin, asnjëherë nuk e dëgjoi saktësisht nga Mustafa se ishte pikërisht shtëpia e Ramiz Alis, pasi sipas planit të veprimit, vetëm kur të mbrinin në zonën e bllokut, zonë të cilën e dinin të gjithë anëtarët e bandës, drejt shtëpisë do t'i printe vetëm Xhevdet Mustafa, pasi vetëm ai ishte në dieni të derës së shtëpisë, prej nga do të kryej veprimi më i guximshëm që ishte njohur ndonjëherë në Shqipërinë komuniste. Por koordinatat e Khalitit për bazën e fjalë nuk linin asnjë më dyshje tek njerëzit e shërbimit të fshehtë, të cilët i kishin shumë herët informacionet për Alin, por që nuk u ishte marrë në konsiderat informimi që kishin bërë prej dekadash më parë. E dinte vetëm Xhevdeti. Këto planet kishin të bashkërenduara me brenda. Do të thotë kishin bazë të fortë ku do të mbështetesh. Është fjala se ishte Ramiz Alia. Do të vinin diku afër lanës, ishte baza në hyrje të blokut, në pjesa që është ura, dhe ky do të hinte pikërisht në shtëpinë që Ramizi e kishte nga anë e lanës. Dhe natën do të dilte Xhevdeti, kishte edhe mjetet për të mbitur ushtarët, si ato që bëjnë kabojt me, dhe do hinte nga kopshti.